Shoqata Unë Gruaja në datën 15 tetor, ditën ndërkombëtare të gruas rurale, zhvilloi një takim një ditor midis grupeve të grave artizane dhe fermere të zonave rurale nga dy vendet fqinje të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Këto grupe grash, të cilat merren me punime artizanale, si punime me grep dhe rezin dhe prodhime ushqimore tradicionale të zonës, hasin shpesh sfida në gjetjen e tregjeve për shitje nga mungesa e promovimit. Për këtë arsye, shoqata Unë Gruaja, për të mbështetur këto gra, organizoi një takim për t'u dhënë atyre shansin e shkëmbimit e eksperiencave të punës dhe metodave më të suksesshme midis tyre. Ky takim u organizua në formën e një trueze të rrumbullakët dhe synoi shkëmbimin e eksperiencave të punës, duke kombinuar prodhimin tradicional me metodat moderne me sloganin "Mjeshtria e grave, një bashkëpunim midis traditës dhe inovacionit". Gjatë takimit, këto gratë të cilat me talentin e tyre krijojnë prodhime të veçanta artizanale, patën mundësinë të krijojnë një rrjet bashkëpunimi me njëra tjetrën. Ato gjithashtu shkëmbyen shembuj dhe metoda pune të suksesshme, duke u njohur me punime tradicionale, por dhe metoda më moderne të prodhimeve artizanale. Ky takim ishte një mundësi për të eksploruar tregje të reja dhe për të fuqizuar më tepër në punën e tyre. Aktiviteti u hap nga koordinatorja e projektit, zonja Afroviti Gusho, e cila falenderoi të pranishmit për pjesëmarrjen dhe theksoi rëndësinë e ditës ndërkombëtare të gruas rurale, duke e përshkruar si një mundësi për të njohur dhe vlerësuar kontributin e grave rurale, të cilat janë në të vërtetë heroinat e shoqërisë. Gjithashtu, zonja Gusho tregoi për pjesëmarrjen e grave në panajire të ndryshme, me mbështetjen e shoqatës Unë Gruaja për krijimin e eksperiencave mbi organizimin e biznesit dhe marketimit sa më të mirë të produkteve të tyre. Pas fjales së hapjes, moderatorja Jonida Stojanovski theksoi rëndësinë e tryezës së rrumbullakët, duke shpjeguar se ka për qëllim të krijojë një mundësi ku gratë do të ndajnë përvojat e tyre dhe do të eksplorojnë mundësitë e integrimit të mjeshtërive tradicionale me praktikat moderne. Zonja Jonida inkurajoi të gjitha gratë të ndihmojnë njëra tjetrën në këtë proces, duke theksuar se bashkëpunimi dhe shkëmbimi i ideve janë thelbësore për zhvillimin e tyre personal dhe profesional. Ajo prezantoi historinë e dy pjesëmarrësve, që përfaqësonin dy breza të ndryshëm, të cilat, pavarësisht nga diferenca e moshës, ndanin të njëjtin pasion dhe dëshirë për traditën. Zonja Dimitra Apostol, 79 vjeçe, e cila kishte konservuar traditën shumë shekullore, dhe tashmë po e trashëgonte tek zonja Sofia Stojanovski, 16 vjeçaria, e cila vetë kishte shprehur vullnetin për të mësuar gjithçka rreth artizanatit. Sofia u shpreh se ishte i gabuar mos trashëgimi i traditës në brezat pasardhëse, dhe duke punuar së bashku me zonjën Dimitra, shpesher në ambientet e punës, gjallë kureshtjen e shumë të rinjve dhe të rejave. Këta të rinjë në masë të gjerë nuk kishin një urim mbi mënyrën se si përpunoi fia apo si bëhej tjerja, pasi nuk u ishte trashëguar prej prindërve. Punët e dorës, ot 15 vjetë, qorapet e bënë, edhe kilimit, edhe popçalakat, edhe të gjithë. Nana e masuar, nana edhe gjushja, për cilin a të rintit. Bija të di për qorapet, për eleket, për të gjithë, edhe mbesat e. Ja suqëm sama. Unë i mësoj vetë këto gjëra, mi interesojnë shumë ato që i bënin para ardhësit e mi, jeta e tyre, dhe kam shumë dëshirë të mësoj. Mësova të qëndis me gjergje, si dhe të qep me makinë, si dhe me shtiza. Nuk ka shumë vajza të reja të cilat kanë dëshirë të mësojnë këto punime. Mesazhi im për të rinjt është që duhet të ruajmë tradita tona dhe të vazhdojmë të bëjmë ato punime aq interesante që i bënin edhe para ardhësit tanë. Tradita është baza jonë dhe pasioni për të duhet trashëgohet. E rrugëtimi i kësaj tradite e pune duhet mbështetur edhe me bashkëpunimin ndërkufitar, theksuan pjesëmarrëset në takim. Gjithashtu, ato patën mundësinë të prezantojnë veten dhe historitë e tyre. Ndërto ishte grupi duarartave nga Udënishti i Pogradecit, të cilat familjarisht nënat dhe vajzat e tyre, dy breza, realizojnë punime artizanale, duke ndërthurur metoda tradicionale me ato moderne, si punimet me rezin, piktura, turien me shtiza e të tjera. Pasioni dhe dëshira, mund të themi më shumë ka qenë pasion, pasaj edhe dëshira është shtuar me kalimin e kohës, që tek gjyshe që nga ka mësuar punimet më të thjeshta dhe pasaj me kalimin e kohës kemi mësuar jo në përmjet internetit, gjera të reja, dhe duam të ja u trashëgojmë edhe vajzave tona këto.
Është shumë e lodhshme, vetëm pasioni e bën atë që të mos heqësh dorë, sepse edhe nuk është e vlerësohet shumë punimi i dorës. Ideja ka qenë e motrës të madhe, që merresh më herët me punimin e dorë. Për të hapur një faqe në fillim në Facebook, ka hapur ajo vetë me punimet e saj, me qendro me gjërat vogla, dhe pastaj me që edhe ne bënim të tjera, ne dy motrat e tjera bënim punimin e dorë, e bashkuam dhe e bëjmë duar artat së bashku punojmë, duke futur dhe vajzat tona. Gjithashtu, zonja Raimonda Kuqo, e cila përveç se krijon punim artizanale, është bletritëse dhe zotëron dhe një aktivitet të lidhur me tregtimin e mjeteve të bletaris. Ndërkohë, zonja Teuta Themeli shtoi mëtej larmishmërinë e llojeve të artizanatit të sjella në takim, duke treguar eksperiencën e saj si artizanate e artit të filigramit. Jam artizanate e argjendit, filloj çike filigrami, me përpunimin, duke bërë brzylyqe, fotografi, unaza, çdo gjë. Bëhet ngjitja, bëhet larja, është një punim shumë i bukur, pëlqejet shumë dhe shumë i veçantë dhe më frymëzon shumë si punë. Secila grua ndau një urim mbi aftësitë e saj, punimet që ka realizuar dhe pasionin që udhëheq. Këto prezantime krijuan një atmosferë frymëzuese dhe të ngrohtë, duke nxitur ndarjen e përvojave dhe ideve të reja. Personat të tjerë që u bën pjesëmarrës të aktivitetit ishin përfaqësues të disa shoqatave të Maqedonisë së Veriut. Fjalëmbyllëse në këtë sesion e kishin zonja Eleni Jajçari nga shoqata Angruaja dhe zonja Entela Gusho, nënkryetare e bashkisë Pogradec. Zonja Eleni Jajçari vuri në dukje statusin e lartë të punës të këtyre grave artizane, punë e cila shpeshherë është pak e padukshme në sytë e shoqërisë, por që ka një vlerë dhe rëndësi të veçantë dhe duhet promovuar. Ndërkohë, zonja Entela Gusho tregoi për krajen e saj dhe të bashkisë ndaj kësaj iniciative dhe shumë iniciativave të tjera të ngjashme që promovojnë vlera tradicionale shoqërore dhe rrisin vëmendjen mbi statusin e grave rurale, por dhe të shoqërisë shqiptare në përgjithësi. Gjatë sesionit të dytë, të gjitha pjesëmarrëset prezantuan punimet e tyre, duke ndarë historinë e çdo krijimi dhe duke diskutuar rëndësinë e tyre në kontekstin e trashëgimisë kulturore. Ato theksuan nevojën për të kaluar këto traditat e brezat e rinj, për të siguruar që vlerat e artizanatit dhe traditat kulturore të mos harrohen. Ky diskutim ishte i pasur dhe thelbësor për të kuptuar se si traditat formojnë identitetin e komunitetit. Në këtë sesion, shumë të veçanta ishin punimet me grep të zonës së Strugës, të ekspozuara prej zonjave Dimitra Apostol dhe Silvana Nikolovska. Këto dy zonja sollën çorapet e punuara me shtia që përdoreshin në pajën e dasmës, të cilat i kishin të trashëguara dhe të mbajtura në gjendje shumë cilësore, për më tepër se një shekulli në familjet e tyre. Ndërkohë, përvoj tepër të veçantë solli zonja Biljana nga Maqedonia e Veriut, e cila jetën e saj e kishte të ndarë ndërmjet Australisë, Afrikës dhe Maqedonisë së Veriut. Kjo zonjë ishte fotografe dhe dokumentonte pjesë të antropologjisë së fiseve të Australisë dhe Afrikës, të cilat e kishin ruajtur traditën e tyre. Ajo jetonte me këto fise për të studiuar nga afër, diçka mjaft interesante e përmendur prej saj ishte mënyra se si këto fise përdornin pikat dhe simbolet e pikturuara në vazo për të përçuar mesazhe me njëri tjetrin, por pa u kuptuar apo interpretuar nga persona jashtë fisit të tyre, duke krijuar kështu një gjuhë personale të koduar. Zonja Biljana ishte dhe një artizane veshjeshe talentuar dhe këto stilistika dhe metoda tradicionale të tre vendeve, i ndërthurte tek punimet e veta, ku shpesher mbi veshje të përditshme, si atleta apo xhaketa jeans, ajo pikturonte motive tradicionale. Gjatë këtij sesioni, një moment tjetër interesant i aktivitetit ishte fjala e mbajtur nga kostumografja Lirika Pojani, e cila ushtron profesionin e saj prej 25 vitesh. Ajo ndau eksperiencën e saj për krijimin e një muzeu me kostumet tradicionale të zonës së Korçës. Zonja Lirika shpjegoi se kjo ide lindi nga dëshira për të ruajtur dhe promovuar vlerat karakteristike të një shtëpie korçare të trashëguara ndër breza. Ajo theksoi rëndësinë e mbajtjes gjallë të kulturës dhe historisë lokale, duke e bërë këtë muze një burim të rëndësishëm për edukimin e brezit të ri. Një mesazh për cilësim. Të gjitha në punët e tyre, më pëlqen shumë që e ndava eksperiencën e kostumeve popullore me të gjithë kostumet, elementët dhe takimet të tilla të jenë gjithmonë, se ne kemi shtu tregojmë. Kam sjell kostumet e gjithë zonës së Korçës. Korça ka shtrihet në qark me Kolonjën, me Devollin, me Pogradecin, me Pustecin dhe vetë qytetin e Korçës. Të gjitha këto kostume i kam përfshirë.
Në sesionin e fundit u diskutua mbi mbrojtjen e natyrës dhe rëndësinë e përdorimit të materialeve miqësore për ambientin. Në artizanat u theksua nevoja për të integruar praktikat ekologjike në krijimtarinë artizanale me qëllim që gratë të kontribuojnë në ruajtjen e mjedisit. Diskutimi përfshiu rëndësinë e përdorimit të materialeve ekologjike. Pjesëmarrësit ndan mendime mbi mënyrat se si përdorimi i materialeve të ricikluara dhe të qëndrueshme mund të ndihmojë në mbrojtjen e mjedisit. Praktikat e qëndrueshme në artizanat, gratë rurale prezantuan praktikat që po ndjekin për të garantuar që produktet e tyre të jenë të qëndrueshme dhe miqësore me mjedisin. Tryeza e Rumbullakët arriti që të promovojë një frym bashkëpunimi dhe të shkëmbimit të ideve midis grave artizane. Ajo theksoi rëndësinë e ruajtjes së trashëgimisë kulturore dhe mbrojtjes së mjedisit. Pjesëmarrësit u angazhuan të vazhdojnë përpjekjet për të mbështetur njëra tjetrën dhe të ndërmarrin hapa konkrete për të zhvilluar praktikat e qëndrueshme dhe për të ruajtur vlerat e tyre kulturore. Kjo tryezë Rumbullakët shënoi një hap të rëndësishëm drejt fuqizimit e grave dhe nxitjes së një komuniteti më të fortë dhe më të qëndrueshëm në zonat rurale. Gjatë kësaj dite, shoqata Ungruaja ekspozoi një banderol në qytetin e Pogradecit pranë bashkisë, pikërisht për të theksuar rëndësinë e 15 tetorit, ditës ndërkombëtare të gruas rurale dhe rolit të kontributit të grave rurale në shoqëri. Ky aktivitet u mundësua në kuadër të projektit Barazinë Ushqim dhe të Drejta, pjesëmarrje për një zhvillim të qëndrueshëm rural, financuar nga We Effect, me mbështetje të rrjetit të fuqizimit të gruas në Shqipëri, Bashkisë Pogradec e Pont.